Për shëndetje nëzënës të dashur, jam Bukuria Osmani, mësim dhënëse e Gjuhës Shqipe. Sot për ju kam përgaditur njësin mësimore filmi. Rezultatet e të nëzënit për këtë orë mësimore janë si vijon. Nëzënësi krahazon filmat si pas gjinive, dalon filmat si pas metražit, komenton për nëgjarjen e një filmi. Njësin mësimore, filmi e gjenin në librin e ledzimit letrar, faqen 174. Pra në pamjen e dhen, ju po ishini dy personalitete. Kush janë këta? Pra nëzënës të dashur, këta janë dy vlëzër, Augusto dhe Luis Lumiere. Por cili është kontributi i tyre? Pra, si që po e sheni, në fotë të tjera të dhëna, gjithashtu e kemi duke punuar me aparatin e ti në studion për kace, nërsa në pamin e tret, e kemi të dhën pjesën e par të filmit të cilët këta dy personalitete e kanë bërë për nive. Pra, historia e filmit vazhdanë si vijon. Arti kinematografisë dhe filmi e ka bazën në Paris, kur vlëzrit, pra vlëzrit lumjere, para më shumë se 120 shikuesve, dhanë shfaqin e partë të filmit Dalja e punëtorve nga fabrika. Dhe në pamjen e dhëmë, pra ju këtu po eshini që e, kjo është edhe insertin nga pjesa e filmit Dalja e punëtorve nga fabrika. Filmi u mundësua me anë të një makinët të thjeshtë, sinematograf, e cila ka shërbyrë për gjyrimin dhe kopjimin e shfaqen e filmave. Filmi shënon daljen e një arti të ri në historinë e njerëzimit. Mirë po cilat kanë qenë periudat e zhvillimit të filmit. Pra, zhvillimi i filmit kalon në për disa periudat. Periudat deri në vitin 1920 me rëtësi ko e filmit pa zë. Pas këti viti, shfaqen filmat me zë dhe pas vitit 1930 shfaqen filmat me njyra. Me zbulimin e televizionit me njerë pas luftës e dytë botrore, filmi mund të hynte në gjdo shtëpi. Ndërsa zbatimi i zbulimi i videorekordereve mundësoj që njeriu të zgjedhë si pas dëshirës se cilin film do të ashikoj. Zbulimi kompjuterit dhe internetit kryuan mundësi të lidhjes se të gjitha medjeve elektronike, filmit, radios, televizionit, për të prodhuar, përpunuar dhe ruajtur informacionet. Vajzdojmë tutje, Pra, këtu te, këto pamje, ju po eshinit që janë disa studio filmike në të cilat janë realizuar filmat dhe po eshinit shumë shiritin filmik se si kanë mundur në, në kohët shumë të vjetra që të punojnë uh, këto personalitete për të nadhën filmat të cilat kanë betur në histori. Pra, filmi, si pas gjinive, ndahet në filmin artistik, dokumentar dhe vizatimor. Ndërsa, si pas kohës gjatjes... Kemi filmat e të metraji të shkurëtër që është diri në 30 minuta, filma të metraji të mesëm që zgjasin prej 30 diri në 60 minuta dhe filma të metraji gjat, të gjatë të cilët zgjasin mbi 60 minuta. Lojet dhe zhondre e filmave artistik mund të jenë. Pra kemi parë që kemi film komedi, film muzikor, film western, film kriman, kriminalistik ose i aksionit, film aventuristik, film shkencor fantastik, film i frikshëm, film social dhe film për fëmi. Pra sigurisht që ju keni parë filma të këtyre lojeve të ndryshme apo zhandreve të ndryshme. Në pamjet të dhëna pra i kemi disa personalitete, Pra, si që po e shini në pamin e dhen, është një figur që ne kemi shikuar filmat e ti me shumë ëndje dhe e kemi Charlie Chaplinin, i cili ka zhvilluar filma kryesisht pa zë. Ndërsa në pamin e dytë, janë dy figura po ashtu shumë të dashura për ju në zënës të dashur, është Olio dhe Stolio. Në pamin e tretë kemi të bëjmë një film vizatimor dhe si që po e shini këtu kemi të e kemi të dhënë pra filmin Vizatimor Pinokjo, të cilin po besoj se të gjithë ju e keni shikuar. Filmi në Shqipëri Thuet se shfaqja e pare filmit para publikut shqiptar ndodhi në Korç dhe në Shkoder në vitin 1911. Me që nuk kishte salat të filmit, ato u shfaqen në mjedise familjare. Salat e para për shfaqin e filmave unë gretën pas vitit 1920 në Vlorë, në Korqë në vitin 1921, në Tiranë në Shkodër, në Beratë në vitin 1926. Në munges të zhvillimit të kësaj veprimtarie në Shqipëri, gjirimet e para të filmave u bën nga të huajt. Kronike e par e filmuar është ajo e Kongresit të Manastirit me vitin 1908, Një vit më vonë u gjirua edhe kronika për luftën e shqiptarëve kunder pushtuesve të huaj. Ndërsa prodhimin e filmave të partë të atyre dokumentar e bërin një, shqip... një shoqëri italiano-shqiptare e quajtur Tomori mori i ri, e cila në vitin 1921 pra i... i punoj disa nga këta filma, pas luftës e dytë botrore në Shqipëri u prodhuan filma dokumentarë ndërsa në vitin 1954, në bashkunim me studion e Moskës, e kemi të realizuar edhe filmin e par artistik Skanderbeju, luftetari i madh i Shqipëris. Pra, filmi i radhës është Qeshim se nuk qajmë datë, është filmi i par artistik i metraji të shkuter, i prodhuar pra në vitin 1956, Zana dhe Miri është një filmi i parë vizatimor, i prodhuar në vitin 1975, ndërsa ndër filmat më të njërë në Kosovë të realizuar pas viteve të për pas vitit 1970 janë Era dhe Lisi, Përroj Vërshues, Lepuri me Pesë Këmbë, Rojet e Mjegullës, Njeri Prej Prejdeu, e të tjerë. Mirë po, ashtu si kurse dhe veprat e tjera, edhe filmi mund të jetë vejpër artistike pra filmi si vej për artistike. Për të punuar një vej për artistike që është film, marim pjesë shumë kryjues, ku se cili e ka rolin e vetë. Pra kemi është autori i skenarit të filmit, regjisori, aktorët, kryjuesit e muzikës e filmit, kostumografi e të tjerë. Filmi seriali apo uh, filmi serik televizivë, është një semi filmit, mirë po është i ndarë në epizode, pra që kemi parë dhe shumë herë epizode apo seriale, të tila mund të jenë të ngujuarit kula dhe mbja krenare, vjeshtë e trëndafilave e të, të tjerë. Disa nga filmat e një pra unë i kam shkëputur disa fotografi ku pasqyruan filmat e një pra në foton e parë kemi mësojnëtoren e parë, film i cili është realizuar shumë heret, ndër filmat e parë të realizuar artistik në Shqipëri, dërsta në pamjën e dytë kemi një pjesë, një fotografi të shkëputur nga realizimi filmit Beni Ecen Vetë, që sigurisht ju të dashur në zënës e kini ledzuar edhe librin me të njëjtin titull nga autori Kicho Blushi, ndërsa në fotografi e tretë pra kemi pjesë të shkëputur nga, do më thonë, një foto të shkëputur nga filmi Dasma e Sakos, të cilën ju mund të gjeni dhe të shikoni. Tani do të flasim pak për filmin. I kemi dy fotografi gjithashtu të shkëputura për një film i cili është realizuar shumë vite me për para, Dhe këj film uh, titullohet U dhe e shkronjave. Ashtë një film shumë i rëndësishëm dhe unë për ju i kam shkëputur në pjesë të shkurtra, uh, në pikat të shkurtra, ku është punuar, ku shë e ka punuar, të cilat do t'i ledzoj në vazhdem, pra. Uh, filmi titullohet U dhe e shkronjave, vendi prodhimit është në Shqipëri, viti prodhimit është në vitin 1978, Gjua originale e filmit është Gjua Shqipe, Ky film pra është realizuar për moshën më të rritur se 12 vjeqë dhe për ta realizuar këtë film ka punuar një ekip i tërë pra realizues. Ekipi realizues është si, si vijon. regjia Vladimir Prifti. Skenari, Peqi Dado, Vladimir Prifti. Autori, Dimitër Shoterici, Muzika e filmit, Kujtim Ljaro. Kamermani, Pavli Kuke drejtor artistik Bestnik Katonji, prodhuesi i filmit Radio Televizioni i Shqipëris, ndërsa aktorët kryesor të filmit janë Sander Prosi, Bujar Ljako, Ndrek Luca e të tjerë. Fabula e këti filmi është civion. Mësuesi Dhaskal Todri, një patriot i cili kishte ardhur nga jashtë shtetit, kishte lënë gjithë pasurin e ti për të sjelur në Shqipëri një ngarkes me shkronja të dhe krijimin e shtyp shkronjës së parë. Me këthimin e ti në dhe, armiqët e ti nuk ishin të knaqër, Karvani i thjesht që e shoqëron të nga rkesen nuk e kupton të dot patriotin se përse kishtë e ka gjvlerë gjithë kjo. Mësuës i todri nuk mundit të vi në vendinje sepse armisht e gjuhës Shqipe e gjenë dhe e vrasin atë. Pra kjo është paka shumë edhe përmbajtja apo fabule e këti filmi për të cilin unë do t'ju kisha aftuar që ju ta shikoni këtë film, se me të vërtit është një film shumë i njohur. Tani erdhëm në fund të kësaj njësie mësimore, dhe ju sigurisht që keni par filmat të ndryshëm, unë do t'ju kisha thënë që pasi ta shikoni një film të mendoni, të shkruani për atë se qëfar kanë të përbashkët filmi me letërsin, me, me teatrin dhe me muziken. Pra, ju uroj suksese në zënës të dashur. Miru pafshim në orën e radhës.